Ishte e planifikuar që të zhvilloj këtë të hënë dëgjesa për bypassin, por u anullua nga ARSH për shkak të emergjencave që janë në terren. Dëgjesë kjo e cila ngjalli jo pak reagime në rrjetet sociale nga këshilltarët që kërkonin të zbatohej ligji. Të njëjtën kërkesë ka dhe kryetari i Këshillit Bashkiak Xhemal Bushati, i cili ka sqaruar se njoftimi nuk i ka mbërritur Këshillit Bashkiak. Ndërsa Bashkisë së Shkodrës ky njoftimi është bërë në datën 30 nëntor, duke shkelur çdo parashikim të ligjit. Sot ka qenë një dëgjesë me publikun për bypassin ose për hyrjen në Shkodër në kuadrin e koridorit Veri-Jug. Këshilli i Bashkisë së Shkodrës ka njoftuar me Bashkia e Shkodrës, janë njoftuar dhe këshilltarët, nga sekretari i këshillit, pasi ka marrë njoftim rastësor, por dëgjesa është anulluar për shkak të motit të keq, është bërë, do të zhvillohet me datë 7. Sekretari i këshillit thjesht ka njoftuar, ka shkresa me datë 24/11 është autoriteti dërguar ka nisë shkresën, me datë 30 ka ardhur, me datë 1 sekretaria e këshillit ka njoftuar këshillin, nuk ka kompetencë së detyrë, por është normalisht një që këshilltarët të jenë të keni farë dijenie që do zhvillohet një dëgjesë me publikun. Normalisht mbas ligjit ajo është dash bën njoftimi 20 ditë përpara kur kemi të bëjmë për dëgjesë me publikun për probleme strategjike. Për këtë, Bushati ka dhe një mesazh për organizata që merren me monitorimet, e po ashtu me vetë komisionerin për të drejtën e informimit. Ai kujton këtë të fundit se Bashkia e Shkodrës në një rast që ka thyer këtë ligj ka marrë 2 milion lek gjob. Në qoftë se Bashkia e Shkodrës do ta thete këtë, që ka thyer 2-3 ditë për buxhetin, edhe është gjobit me 2 milion lek nga komisioneri, kurse ARSH-ja normalisht nuk gjobitet, atë vepron normalisht. Atë është nuk është puna jona, është puna e komisionerit, pastaj edhe shoqatave që ngrinë zanin normalisht vetëm problemet e bashkisë, kurse problemet tjera o s'mundën, o s'kanë dëshirë për me ngritë zanin. Normalisht ka është projekt strategjik dhe duhet me ngritë zanin fort dhe duhet me marrë pjesë për mendimin tim gjithë qytetarë, gjithë grupet interesit, duhet të marrin pjesë dhe të dëgjojnë se është themelore, janë dy projekte me sa dijun, edhe duhet zgjedhet një variant. Edhe duhet qytetarët e Shkodrës nuk duhet rritin indiferent. Sipas ligjit për të drejtën e informimit, duhet që njoftimet të tilla të bëhen të paktën 20 ditë përpara zhvillimit të dëgjesës. Por autoriteti rrugor i Veriut këtë e shkel pas një problem, duke u mjaftuar me njoftime 3 ditore.